Tjek zona për juve dhe gjithë shikueset e emisionit të pasdites. Sot do të flasim për festivalin Arkitek, i cili është i organizuar nga Kuvendi Rinor i të Rinjeve dhe po mbështetet nga Komuna e Prishtinës. Në kuadrë të këti festivali, trashëgëmia arkitekturore po zhvillohet tash e 3 muaj, andaj për na dhën detaje më të shumta rreth këti organizimi, unë pranë vetës e kam drejtoreshën e këti festivali, zonjën Kosovare Sadiko. Për shëndetin dëruar, falim derit që keni pranuar tjeni pjesë e kësoj intervises. Apo na tregon fillimisht cili ka qenë qëllimi e organizimet këti festivali? Për shëndetje fillimisht edhe për ju dhe falim derit për ftesën, kënaqësit jemi këtu. Atërsa i përket festivalit, qëllimi festivalit ka qenë vetësimi publik përsa i përket hapsirave të përbashta kolektive dhe në fakt të bëhet një analizim sepse nuk ruen pronat e përbashta kolektive ashtu si shëndodh me pronat private. Pastaj përshirja të rinjve në profesionin e arkitektve duke i fuqizuar të rinjt në profesion kështu dhe duke ofruar trajnime të ndryshme për të rinjt për të plotësuar pjesën praktike karshi pjesës teorike universitare që veqemuarin. E përmenda që tash e 3 muaj ka fillu të më organizimi, apo na tregon më detaje që shkeni nisë dhe që shpo vazhdojnë dhe so ka me zgjatë? Po, festivali do të është edicioni i parë i këti festivali, ka filluar në muajin gusht dhe punëtorit kanë përfunduar në muajin nëntor, ndërsa pjesa tjetër ka qenë përgatitja për katalogun, i cili lansohet do të të martë me datën 15, kur bëhet edhe ceremonia për mbyllëse i këti festivali. Gjajshën me ceremoni do të zgjeden edhe 3 projektet më të mira të dola nga këtë festival, do të ketë një juri profesionale dhe do të ketë të tëftuar në mënyrë që me përmbyllë në mënyrën më të mirë këtë festival dhe me pa projekte të cilat janë realizuar gjatë punëtorive. Çfarë tematika ka pas mas shumë të gjatë kësaj punëtorie? Atëherë kanë qenë të ndoara 3 punëtori, se cila me kozgjatja një muaj, dhe temat kanë qenë të ndryshme, janë trajtuar fillimisht pronat e përbashta kolektive, pastaj objektet eko dhe së fundimi, punëtoria fundit ka trajtuar trashëgimin arkitekturore. So, kush mund të merë pjesë në këtë festival edhe çfarë grup mosha ka mas shumë të? Atëre, duhet e përmend që fillimisht ka ndikuar edhe pandemia, situata pandemike në të cilën jemi, duke kufizuar kështu numrin e pjesëmarrësve, në vetëm 15 pjesëmarrës për se cilën punëtori, ndërsa sa i përket target grupit janë studentë të moshave të ndryshme, do të thotë kemi bërë një laramani në përzgjedhje, qoftë në profesionet, qoftë në grup mosha, duke filluar nga viti i parë i studimeve deri në nivelin master dhe në të gjitha universitetet, qoftë ato publike dhe private. Ndërsa për sa i përket profesioneve kanë qenë të përfshirë përveç arkitektëve, patyshim kanë qenë të përfshirë edhe sociolog, pastaj do të thotë inxhinier të mjedisit, duke e bërë kështu do të thotë më të plotësuar të gjitha këto punëtori. Kur do të mbahet ceremonia përmbyllëse e këtij festivali dhe çka do të përmbahen më saktësisht? Po, atëre, si që cika, do të mbohat me datën 15, do të mbohat në Kino Armatën, duke filluar pashtu nga ora 15, dhe aty do të prezentuan të gjitha projektet nga vetë grupit, të gjitha grupet do të prezentojnë punën e bërë gjatë festivalit, dhe nga juria profesionale do të përzgjidhen 3 projektet më të mira. Në bazë të gjithë pjesëmarrësve që kanë qenë edhe interesimit gjatë këtij viti, a mendoni që edhe gjatë viteve tjera ta bëni si tamam festival që të mbohet çdo vit e matutje në bazë domethënë të interesuarve që kanë qenë këtë vit? Pa tjetër që po, një vena ka gëzu jashtë zakonë shumë interesimi qofti pjesëmarrësve, qofti i medjave dhe publikut në përgjithësi, pasi ka pas edhe diskutime publike. E sigurisht që Arkitek Festival vese do bëhet tradicionalisht, do të organizohet çdo vit dhe me qëllim të shtrirjes në qytete të ndryshme duke pa interesimin e madhë. Si feedback nga pjesëmarrësit, kemi marrë komente shumë të mira dhe ka qenë shumë e nevojshme që të ketë aktivitetet të tila apo praktike ku të gjitha një urit e marra në universitet të praktikohen dhe të dalin në teren me punë, për të cilët ka qenë ndoshta hera parë për disa prej tyre, hera parë që marrin pjesë në punëtori të tilla dhe hera parë që janë pallafaquar me hulumtime dhe me takime direkte me palën e interesit që kanë qenë realisht qytetarët. Ktu kemi përfshirë do të thotë arkitektët e rinj, kemi përfshirë qytetarët dhe institucionet të cilat ndihmojnë në implementimin e këtyre projekteve. Edhe një detaj të fundit ndoshta, para se me kalojmë pyetjen tjetër, për sa i përket juri, në këtë juri do të profesionale do të jetë profesori
në Veregja, i cili do të orientohet më shumë në trashëgimin arkitekturore, pastaj do të jetë zonja Mimoza Sulejmani, e cila është po ashtu arkitekte nga komuna, si përfaqësuese do të thotë e donatorëve dhe arkitekte. Dhe e treta antare e jurist do të jetë zonja Eliza Hoxha, po ashtu, e cila do të fokusohet në fushën e urbanizmit, pasi do prekem të rritje më të ndryshme. Atëherë, nëse nuk keni në ndonjë detaj tjetër për të shtuar, ndonjë mesazh për fond për gjithë ata të cilët kanë qenë pjesëmarrës, por edhe që priten vite të tjera të marrin pjesë në këtë festival. Atëre, më duhet të them që fillimisht për neve si organizator ka qenë kënaqësia zakonisht e madhe që të mbrim të vëmë në lëvizje diskutimin publik mbi gjitha për sa i përket vlerësimit për pronat e përbashkëta kolektive, e mbi gjitha ka qenë kënaqësi me ofru një mundësi të tillë për të rinjtë që të fuqizohen në profesionet e tyre, të ofrohen mundësi të tilla të shumta dhe sigurisht që nuk mjafton me një festival apo me 3 muaj diskutimi. Tema e arkitekturës, se sidomos përfshirja qytetarëve si faktor kryesor në këtë proces, është në mjaft e rëndësishme dhe duhet të bëhet konstant, qoftë nëpër media, si diskutime publike, pastaj të përfshijnë qytetarët mas shumë të madhe, pasi që janë vetë qytetarët i cilët i shfrytëzojnë këto hapësira të përbashkëta, prandaj duhet jetë edhe vendosimi më i lartë. Ndërsa sa i përket pjesëmarrësve, ju uroj shumë suksese në prezentimin me datën 15 të martën, ju urojmë shumë suksese në prezentime dhe urojmë që projektet më të mira të përzgjidhen. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe juve, kënaqësi. Ekzona ka që eshen informacione sa i përket punturis për trashëkrimin arkitekturore, nëse nuk keni ndonjë pyetje, po e kaloj linjën tek ju në studio.